Kompanitë celulare duhet të verifikojnë të gjithë abonentët deri në datën 15 maj. Ky është afati I fundit I përcaktuar nga Autoriteti I Komunikimeve Elektronike dhe Postare. AKEP bën me dije se verifikimi dhe ri-regjistrimi I numrave ka si qëllim auditimin e çdo pajtimtari me të dhënat e plota civile. Problematikat e mungesës së identifikimit të abonentëve të numrave celular erdhën pas disa ngjarjeve të rënda kriminale, kryesisht të bombave me celular.